Isa alayhis salam qysh e ka një fillim të diskutueshëm e ka edhe një fund të këtillë. Pra, mënyra se si ka lind, edhe mënyra se si është larguar prej kësaj bote, është debatuese. Gjithë kanë mendimet e tyre, ne nga perspektiva kuranore dhe profetike, i kemi, e kemi konceptin tonë. A është vra Isai a.s. A është kryqëzuar Isai a.s. A është varrosur pastaj është hapur varri dhe është ngritur në qiell? Natyrisht se jo. Që të gjitha këto nuk janë të vërteta për faktin se një pretendim të këtillë Allahu tebareke ve teala e ka quajtur mëkat i cili tërheq pas vete mallkimin e Zotit. Ata që thojnë se është vra, Ata që thojnë se ka vdek, le ta dinë se kanë mallkimin e Allahut xhelle ve ala, ngase kanë thonë diçka që Allahu nuk e ka thonë, diçka që nuk ka ndodhë. Ka thonë Allahu, wa bi kufrihim, wa kaulihim ala Marjeme, buhtanen adhimen, wa kaulihim inna katelna al-Mesih. Për shkak se kanë mohu Zotin, kanë shpif për Merjemen, edhe kanë thanë se kanë vra Isain alayhi salam, Allahu i ka mallku. Për këtë fjalë, Allahu i ka mallku. Dhe kjo nënkupton se nuk është e vërtetë. Pra, ai pretendimi se është vra, ai pretendimi se është kryqëzum, nuk është i vërtetë. Wa ma qataluhu, wa ma salabuhu, walakin shubbiha lahum. As s'e kanë vra, as nuk e kanë kryqëzu, atyre ju është duk që e kanë bo një gjë.